Oj, vla, doj, vla, doj, vla, qa ki, më je, qa ki? Qa, qa të gjithi se ishe mirë? A do me shku, a do të lejmërojmë dhe njërë që shko shëtë të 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 Po qa ki më shu qanë? Ma shtë jem një palomër. Qila një palomër? A ka paloma? Qarop të mija i ka mos të rejnë, he? Unë t'u i ditë. Mërte? Nalala, tu. E vla, qa ki më e vla, qa u bëmë e vla, qa u posë ishe mirë, se s'marë veshtë. Qa ki? Ha? Qila... Ja, ma në këtu i vo së piti. Qa o bo, Lila? Si dhe një palo me vladit marë! Po shkoj vlerin, dhe do shpret një qenë vetë më qënë konë. Lila! Më shpërë. Një shpërë? Po shpërë? Po shku mba një me marë se s'ko. Po më su afroj kri kur së mënë, është një? Ajde, ma shpejt, e. O, Florent, si da fatë së rejta në vla... Si, së shmi... E, jetë. Mësë në qa, mësë në qa. Shka u po me vjellja? Jo, së shmi. Qarop të mija i kema, tha, ajde. Qka? Qarop të mija. Po, falë, ti këtaj. U, bro. Se ditë. E, vla, qa ki jetë. Qo bë? Ma gërdi. Që si në gjyre, garantë. A do me shku të do më kuqe? A do kishin të kuqe. Po qa ki, mështë ishe mirë, qa ki? Pa qa ki, kushtë të mërzit, kalza. Kushtë të aprishu se mirë ki e ti? A do ka shkete. Po qa të gjejti mërë burë? Ardo. Vojdu, çako. Hajde shoj i gjet. Mund kuçë pas ka shoh. Pse ke ndëm kuçë? Po e vlad. A do të shkoj të them mirë unë atë? Sa ka kash kalbiose, kush ka kash, një çet shtëpi. O mirë ma ke kë? A? Kë mirë ke? O albios kush ka ngut? Erdhi te dhomë erdhi kuçë. Albios sonë Kërëshnike! Kërë që ata kërëshnike në burg? Jo, bë në burg ka një që pëllu në i garë me qilë. Ju s'ka i për që ata për i ka thonë vjollit, dhe qka i për që ata u hi në burg, e qilë që ati ja ka morë tani e këti kushtrinë. Në bëha jo. A të ka bo, kërëshnike të qka të morëm në kofe uj me vojë dhe me uj qëllës? A të ka bo të qka? Që i ka bo? Të banë në... Jo? Jo, mërë përnëzorët këto e shko i shko. E kësh s'ka bo? Ha? Po albjo s'muna me t'i lukë përve të qka? Shko në dhe në t'kuqe, Kajpra, ajtë. Isa, shmë shkojnë dhe në t'kuqe, po thot s'esh njeri. A, s'po shko në aty, se këtu përdo me shqit përvorth. Nuk jam doj me t'i lukë, jam doj me t'i lukë nuk përvorth. A, po po. Shko në dhe në t'kuqe, nuk t'qe kërkush aty, se këtu për kiqe me bëshov. Albjas, veç kërkon veç, nuk e di qatë qysh me të nuk. Ti do të më ka zhu qaki, e tani nga shako e rënë me ty bashkë. Po ka zham qaki. Se të pëkon se me dek dhe kosh, të mështon. Jam kec. A, ki poste? Pa, po, këmë të. Kur kush se po, për qka janë i se? Qafita në e vla të bëqë shto? Dhyar të kojnë, për qafita? Nuk duma. Qa nuk po donë? Albjas, kur dalë me dollë, kur kush s'nollë? Për qa ki? Pësa më rësë për ka dhëmë? Zë të rikë bajgapje. Parë dhe të mosë, së tonë është? Kështu është, se pëngjohi ma. Kur kam dhe kështu? Ju ka rikëthy filmi? Ju ka rikëthy filmi, qa filmi e kini pa jo që ju ka rikëthy këtit? Jo, ka zë dhe këta s'ka. Sa më rësë këna bëllë, këta në këtë Ju ka rikëthy filmi, thotë. Ju ka rikëthy filmi. Qaj bja kjo? Si.
Kjo do me thoj. Nuk ka kthy njëti sa na pe. Ato ngjarët më të gjija të poshtë, di ku kur je tu unë. S'kam shkuar ti. Kto na bëj si çesë. Ai Albias. Mo, i pashtier. Po s'ka edhe kur gjo këtu bashmirin ato kalup, se mu prek kjo. Po dhe po, dy qysh na qëtë kjo. Oh, në minimë në të masë janë, po. A po do në me shku, po thërë, ku që i kemi njërë bashkë. Këtu vane, këmë kalup. Këtë vjenë të nabët vëllëzuj, në. Kjo në këtë të tru. Kër është palidhë. Se ka një gjo, pra. Albios, qëre, folë me një dhe, se na nuk mundëm me të koptu, qa ki veç kur kom. E kur s'na ka zënë qka ki. Se do të me na full njëve, me na thonë hej që këtë qkjo në ka ngutë ka thonë një pjollë të romë. Edhe natë në bojnë aje, i gire unë zhakë, pia t'i ishtë e t'i qko. Veç ka zënë a kur s'ka ngutë. Qa fjallë është mërë? Qa fjallë është, Albios? E dinë zë për qa për atë debatë. Për debatë, po. Për debatë, po kanë? Po. Se u kujtu tani i herë. A po dënë? Ta mirë, shë ti thoshe kam... Po i thash, jo, ktheja, nuk ktheja, se si jam unë asin njeri mja fi. E qa ka kalu para 4 orve, po konë që tash? Ta shone me kajtë si jam 4 javë në nominem? E mbaj sa vitëm, po më kërsiti mas më... Po të do të me koni fort, mi jo am shil krejve gojnë, kërç... është kondër te jam shil ja gojnë. Mëse le vetën të me kajtë ata më knoqë të kesh. Do të me akthy. Se që të tonë jetën kanë me të bëllizu njerëst. Të do të me o këthy, me o më shilgojnë, me o botet me dy. Jo me kajtë mas 4 orëve, me kesh, me këcyje këtë në dzejzat e tani më basënaj me kajtë. Mire e kishë kushë. Po mire kam dhe, do të me o këthyje, jo me kajtë. Se që të bësh kërë i furt, do të me kërë i furt. Që gishtin që e prejva dhe? Ale, e kitë prejnë. Ta ka qënë dhëtë sa kështë Po që është unë dje e prejva të të shtremova sot, që është? Po e këmë ditë, e këmë po andë se këmë të shtremova sot. Të vëdrim këtë rukë një është. Këtë e punë vjenë këtë që kërën së këti. Unë të kisha thonë njërë unë, heqë. Unë edhe nësë të takë përsa të tjau. Një javë, heqë. Sen, dhe nësë atë vjenë këtë përsa. Kur ta pranon nga bimi, nëse zvjen, nëse e shosh që s'ka sen asë piksaj. Nuk ka fara, vla. Nuk ka sen asë, edhe më pile më s'pon kur gjohë, s'ka sen. Që kemi bo? Më zbon, ma. S'ke që kemi bo. Ma më ka lujt. Ma më ka lujt. Ama t'ja ke bo këtë vetës. Po ba. T'ja ke bo vetës. A di. Të këmë thonë. Shumë një këmë. A di, vla. Unë t'ja këtë nësë kisha mujtë që shumë, po t'i, unë ka thonë t'i, shumë të rrushëm, t'i bravo t'i kofë. T'i shumë. Se ka nëjë kështë tjetër, shumë, vasë t'kishtë në rrë kështë.